Package, ok, da, cât o luați? În fapt, și-o emoționă, nații, și nimic goli, păr, dă profundul de mea pe efectivii linișes, în este bom linișet mir, și nëse kemi edhe një shans tjetër, ne sigurisht që objektivi jon diet dhe standa është kualifikimi. Tani që një ditë kundërshtari sa shanse ka për kualifikimin? Mendoj se kemi shumë shanse. Njohim kundërshtarin si e pambemrojtë si pikat e dobta, besoj se stafi drejtues do i gjejmë pikat e dobta dhe do shohim vazhdimsi që të dim ku të sulmojmë, por mendoj se ekipi ka pas edhe disa mungesa, sepse kemi pas edhe disa mungesa dhe besoj që në ndeshjen tjetër do jenë të gatshme të dyja lojtarët që kanë fushën lojës. Prisni më shumë tifoz ndeshjen e ardhshme për të mbështetur? Shpresoj që po, tifozë Shkodran janë ato që jetojnë me sportin, jetojnë me futbollin dhe e duan shumë futbollin. Kështu që un do i falenderoja shumë dhe ata që ishin pranishëm sot, edhe do ju thoja që dhe ti falenderoj që edhe në ndeshjen tjetër t'jen edhe më shumë pranishëm që ne bëjmë edhe me maksimumin edhe të kualifikojmë edhe në ndeshjen tjetër. Kishte reagime për arbitrin? Keni ndonjë? Të drejtën kishte disa raste, besoj që edhe goli që u shënua nga lojtarja e krahut në pjesën e parë, mendoj se ishte një gol i rregullt, por arbitrat ka disa raste që ndëshkojnë edhe mendoj se na ndëshkoi 3-4 herë edhe në disa ute, në disa momente, edhe mendoj që kjo e uli disi atë ritmin e lojës. Por sigurisht që shpresoj që në vazhdimsi, pasi të kthehen dhe mungesat, mendoj se ekipi do bëj maksimumin edhe pretendojmë kualifikimin. Sa beson doçi te kualifikimi? Unë besoj shumë si të ekipi, si stafi drejtues të ne, pashtu edhe të shoqet e ekipit, si dhe të vetja. Shpresoj që në vazhdimësi të shojmë ato gabimet tona dhe t'i korrigjojmë edhe që t'japi maksimumin. Shpresoj edhe tifozat të jenë edhe më të shumë numër edhe t'japi maksimumin që të kualifikojmë. Faleminderit. Faleminderit.